Ata pacient që kanë, fillojnë të shofin dopsim të pomënit, spontan. Rregullim të pomënit spontan realisht, ose edhe deformitete në objekte, si është tashmë herët, domethënë, gjithsesi të shkojnë te një kontroll ku do të jetë një mjek i syrit, që do të ta shoh fundin e syrit. Jo vetëm pjesën apo shef, apo shef dioptria. Dhe shef, ne themi fundin e syrit, a shef retinën. Dhe injeksionin ta marrin vetëm kur rekomandohet. Kur rekomandohet. Jo vetëm se e ka marr dikush dhe ka pas sukses. Ah, kjo është më mirë. Jo pse dikush e ka marr, ka pas sukses. Domethënë që e ka marr ka pas sukses do të jetë një ditë sa më të. Po. Duhet ta vërtetoj që ka nevojë. Është protokoll. Ka... Respektohet protokolli. Dhe ju e respektoni pacientin. Unë falenderoj fillimisht për kohën edhe këshillat që na dhe dhe unë shpresoj shumë në kontributin tënd që të vish dhe të na mësosh edhe më shumë gjëra të tjera për shëndetin e syve, se sinqerisht është pjesë shumë e ndihshme dhe shumë shpejt mund të na ikë nga dora. Patjetër, unë jam i gatshëm çdo herë dhe spitoj për këto. Shumë faleminderit doktor Afrim. Dashur mes doktor Afrim Shabani nga Klinika Gjermane e Syrit, përveç që na ka treguar për rëndësinë e injektimeve intravitreale, po ashtu pa të mundsinë që të mësojmë edhe se si mund të kontribuojmë ne në shëndetin e syve dhe se si mund të kontribuojnë kolegët e ti mjek në parandalimin e këtyre smundjeve, sepse një kontroll e hershme, një kontroll rutinore mund të parandaloj edhe shumë smundje tjera, por edhe parandaloj marrjen apo indikacionet e marrjes së këtij injeksioni. Por fatmirësisht, tek të gjithë ata që tashmë kanë nevojë, injeksioni intravitral i gjeneratës së re të injeksioneve që është prodhuar, tashmë është edhe në Kosovë në Klinikën Gjermane të Syrit, injektohet me protokoll, fillimisht në bërjen e analizave, në konkludimin që pacienti ka nevojë, pastaj në marrjen e vendimit për të marrë dhe për të injektuar këtë injeksion. E mos u ngutni të bëni veprime të shpejta për të vendosur një trajtim pa u konsultuar me profesionistët e fushës. Është shumë e rëndësishme edhe ana shëndetësore kur investojmë të jetë në nivel dhe të jetë korrekt edhe e saktë, sepse jo çdo herë kasemi në profesionist.